Jemi sërish në studio për të vazhduar më tej, po flasim për muajin e Ramazanit, për pak apo shumë informacione që ne kemi, nëse ka persona që e kanë të ndaluar të targjërojnë, nëse mund t'ja u bëj juve këtë pyetje. Sigurisht, unë në fakt me që e prekem gjithë, do të shkoj e pak, se ndoshta nuk e dhash jo pa qëllim përgjigjen për të shkuar, me që e kam patur rastin, unë do t'a quaj të mirë, e përjetimit, e mënyrës përjetimit të Ramazanëve para vitit 90. Pra një pjesë e brezit tim, apo dhe për te i brezit tim, sigurisht e kanë përjetuar më drejt për drejt. Por mbaj men edhe pse, në atë kohë, një mosh 5-16 vjeçare, edhe pse aq i ndaluar, atmosfera e brendshme në familje vërtet ishte shumë e ndjeshme. Gjithçka në fshesi, sigurisht. Ndoshta sot, edhe mua, që po flasë, por dhe brezit pas me e di duke diçka çudi apo një pjesë e asaj që s'ka arsye të besohet, por në fakt jo, ishte gjithçka në fshesi, sepse prindrit që ofshin të punësuar apo kudo që mund të ishin, të nesme do të ishin përpara organizatës bazë partisë apo instancet e tjera për të marrë vërejtjet e radhës apo dhe për te atyre penalitete. Dhe kujtoj gjyshin, sigurisht në moshën e kaluar 70 e ca vite, që na mlidhte ne fëmijët, pra mosha 2-13 vjeç, 10 vjeç, dhe na fliste paksa përse ngrihemi, sidomos kjo pjesa e darkë, quhet syfyri apo darka e vonë në shqipen tonë, për të filluar pastaj ditën e re të agjërimit, dhe na jepte ato shpjegimet, aq sa mund kumtorin atë moshë dhe në atë frikën e se gjithçka ndodhin edhe ato, ndoshta ndaj them disa herë, është e pabesueshme, por ishte diçka që ndodhte rëndom. Pra dhe edhe përgjoheshin njerëzit, dhe sidomos aka shumë që kishte, sigurisht. Dhe na fliste mbi Ramazanin, sa do pak. Por du të them, edhe pse ai ankthi i madh, apo edhe pse frika, atmosfera e Ramazanit ishte ndjeshme. Pra, qoftë brenda familjes, ndoshta, apo vetëm në rrethet ngushta me një përgjigje të shkurtër për ata që për te i dëshirën se nuk i lejohet nuk lejohet që të agjërojnë, sigurisht, udhëtarët. Pra nëse do të jemi në udhëtim për te 90 km qoftë me avion, është e lejuar mos agjërimi për ta kompensuar, për ta agjëruar më pas muajit Ramazanit. Personat e sëmurë. Zonja, sigurisht, personat e sëmurë, mosha e tretë, cilët nëse do të agjërojnë, do të kenë ndikime negative, pra me rekomandimin e mjekut. Zonjat, cilët shtatzanë dhe janë me fëmijë, po ashtu sëmundjet, sigurisht, dhe mosha madhore. Pra mosha madhore është ajo që kurzon për të qenë, për të filluar. Dëshira është tjetër gjë, apo shoqërimi i familjes. Këto kategori janë të përjashtuara nga agjërimi. Por udhëtarët duhet ta zëvendësojnë, po ashtu dhe shtuar ditët në fund të muajit, e kuptoj. Esma, çfarë të pëlqen më shumë gjatë gjithë këtij muaji? Cili është momenti që ti vërtet më e shijon gjatë muajit të Ramazanit? Atëherë mund të veçoja pjesën e iftarit, pasi na qëllon më shumë që të mblidhemi me njerëz. Është me vërtet muaj i unitetit. Takon njerëz që ke shumë kohë pa i parë, njeh njerëz të rinj. Më pas edhe teravit, është pjesë shumë, më thënë që përveç se ti lidhesh me Zotin, falesh për Zotin, është edhe pjesa që ti edhe aty njeh njerëz, takon njerëz, më thënë të lidh diçka, nuk të lidh interesi, por të lidh diçka e përbashkët, që është me vërtet shumë e bukur, edhe kështu. Ndryshe nga të tua i këtu që kanë pjesë më të madhe të ditës të tyre të përfshirë me fen islame, ti besoj duhet të qohesh, qikosh në punë, ti jesh dhe rrugëve, ti jesh dhe në ambient të kafe, takosh njerëz e kështu më radh. Pra, pjesa më e madhe e shqiptarëve që mbajnë muajin Ramazani janë pikërisht si ti, do me thënë, vazhdojnë jetën normale, por ndërkohë janë të privuar nga elementët caktuar. Nuk kam asnjë tundim dhe kur ulem në kafe që bëj, vazhdoj takimet si normalisht dhe ka nga ato që më thonë që ndoshta ai ke probleme me vetë, vazhdon dhe jeta ka përditshmërinë vet. Nuk ka asnjë tundim rreth rrotull, nuk prodhoj. Do të thonë, hajde pish një kafe, ti se reagon. Zbres, po nuk e marr kafen. Dhe poshtë te puna ime ato që kanë kafen e din që kur vjen ky muaj janë mësuar me mua dhe e din që janë pushim. Në muaj nuk është një problem. Është gjë e thjeshtë. Falesh? Po. Nëse je në punë? Njeriu e ka vetëm dorë të gjejë mundësit për gjetë një zgjidhje. Qoftë kur i jepet mundësia në punë, qoftë kur pas pune, ose të gjejë mundësin për të shkëputur, ose pa i prish punë asnjëherë në raport. Ka lehtësira në këtë lloj
në këtë drejtimi, domethënë sepse thotë ne nuk kemi toleranca domethënë mund të nuk është janë kastika. Nuk është rëndes për askënd, domethënë nuk edhe agjërimi domethënë vjen kur vjen një moment që ti je bindur për ta bërë atë, nuk mund ta bësh vetvetiu ose ka disa faza që kalon, fillim mund të jetë kuriozitet, por pastaj kupton që ka një sistem krejt tjetër të. Për shembull, unë jam rritur në një shtëpi ku gjysha ime ka shumë vetëm 4-5 vitet e fundit tjetër vet vdiq 97 vjeçë nuk ka agjëruar. Do të thënë ka agjëruar edhe në kohë komunizmit dhe unë mbaj mend si atmosferë dhe më vonë pastaj kur rrita i bëj pyetje po si orientoheshi me kalendaret kur nuk këndoje jasan, kur nuk dini dhe nuk e di se si bashkoheshin dhe përmes hënës numëronin hënat dhe orientoheshin për këtë gjë dhe ka qenë diçka shumë e çuditshme. Sepse yuti ndoshta është pak më i vogël se mua, por unë kam arritur edhe kohë ku vjeshin njerëz në disa zona të Shqipërisë mesme, sidomos ku ishte tradita agjërimi, që vjeshin disa provokatorë t'i ofronin ujë atyre që agjëronin ose t'i jepnin për të ngrënë dhe ta bënin këtë në mënyrë publike. Dhe mbaj mend njërin që për të shmangur këtë, mbante një kokë rulliri këtu edhe thoshte sa kam ngrënë, kupton? Edhe domethënë çudi, domethënë janë ato arsyetimet njerëzore për ta gjetur zgjidhjen. Kupton? Dhe jo, unë kam pas se atmosferë fëmijërie se e kuptoja që edhe atë pa fjalësinë e tyre, po dhe dëshirën e madhe për të na shprehur ne, domethënë se çfarë ishte kjo. Po. Nuk kam munguar në një lloj pike, kështu që kur them ka ardhur natyrshëm, ka ardhur natyrshëm. Nuk ka problem në raportin e mia të punës asnjëherë në. Okay. Më vjen mirë për këtë. Jo, do të jetë ta, jo, më fal, vetëm diçka. Është edhe çështje mentaliteti, sepse ne kemi shumë të lehtë ta pranojmë shkëputjen për një kafe, shkëputjen për një cigare, shkëputjen për nevoja të ndryshme që mund të ketë një individ, por e kemi të pakonceptueshme shkëputjen e individit për të falur 5 minuta namaz. Edhe kjo është pjesa që unë them se në Shqipëri deri diku është duke ndryshuar, është duke u pranuar edhe nga punëdhënësit, nevoja që por ka një individ. Por nëse shkëputesh nga zyra apo nga ambienti i punës, nga kolektivi, çfarë ka, ku duhet të shkosh? Pra ka nevojë për ndonjë kriter të veçantë ai procesi 5 minutash i faljes? Po, mund të shkosh në xhami. I vetmi kriter është të kesh abdes, të jesh i lar i pastruar dhe të kesh marr abdes. Në xhami jo të gjithë shkojnë dot, sepse varet ku mund të jesh me punë për shembull. Po ndoshta dikush mund të gjej edhe rehati edhe në brenda zyrës, kuptohet duke komunikuar me shefin e tij, që un kam nevojë për 5 minuta meditim. Le ta quaj. Sepse për 5 minuta meditim jemi shumë okay, do të bëjmë produktiv. Edhe namazi është përveç lëvizjeve trupore, një lloj gjimnastike, është edhe meditim, është edhe adhurim. Është i mendjes. Pse jo, do të të kthej më produktiv në punë. Kështu që është në kuptoj. Shumë sociologjike ideja, domethënë, koncepti është njësh me teatrin, të jesh pjesë e shoqërisë. Sepse për shkakun një nga këto konceptet është që ti nuk mund të jesh madje një nga gjërat që më pëlqen thotë ti nuk mund të jesh i mirë me zotin tënd nëse si je i mirë me fëmijën tënd me njerëzit rreth rrotull nëse ti nuk din të bëhesh i mirë për njerëzit dhe në fakt ky koncept i sociologjisë një nga gjërat për shkakun që më ka mandit fillim fare është që pse një falje vetëm domethënë ka shpërblim shumë më pak se sa kur falesh me të tjerën xhami për të kuptuar që ti je qenie shoqërore dhe ti je detyruar të merresh me të tjerët madje janë të urdhëruar që i mirë është ai që i zgjidh problemet me veten, por më i mirë për ju është ai që i zgjidh problemet me të tjerët. Po, prapë. Sepse nuk mund të shmangësh shoqërisë. Je i detyruar të merresh me to, të kuptosh to, sepse kjo të bën që ti jesh antar i shoqërisë me të gjitha atributet e tua, duke mos u shmangur asnjë përgjegjësie, duke mos krijuar asnjë lloj kategorizimi, por je i detyruar të merresh me to dhe të kuptosh përmes tyre të gjithë qenën tënde, domethënë, në situatën tënde. Mirë, për ata që din apo nuk din, kanë mbajtur apo nuk kanë mbajtur muaj Ramazani, ka fakte të vërteta apo të pavërteta që thuan për këtë muaj? Si që është ajo, i, po ju drejtojem juve, i ndarje së burit me gruan, pra nuk duhet të ketë marrëdhënie intime mes partnerve gjatë këtij muaj. Do marrim dhe disa detajet të tjera që her pasere thuen që janë të ndaluara. Në fakt Ramazani mbar dhe një mrekulli tjetër, atë të dijes. Jo pa qëllim është zgjedhur tashmë që ne kemi mbritur këtë kohë pas 15 shekush apo ata cilët pasi mbaroi zbritja e Kuranit, libri i fundit qiellor, që posaçërisht është
përcaktuar apo është goditur muaji I Ramazanit, sepse njeriu duhet përgatitjet edhe mentalisht, edhe në aspektin metafizik për të përballuar apo për të mbartur një mision hyjnor, siç ishte libri I fundit, qoftë tek profeti Muhammed, por tashmë tek çdo besimtar dhe besimtare. Dhe në këtë muaj, një tjetër e fuqishme thirrje është leximi. Pra ose më sakt, njohja. Unë do të prek pakat pjesën që pyetit ju, zotin Baçi, mbi nëse dikush u fton për I kafe. Unë kam me 10 raste që më ftojnë, miq apo shok, cilët janë jo musliman, dhe unë ndaj, personalisht, kjo është personale, me shumë kënaqësi kafen, ai duke pirë kafe dhe unë jo. Por unë do të dal pak sa këtu, do të mbart një problematik të krijuar, ndoshta do mund zgjidhet ditët e fundit në Durrës. Ramazani ka patur, dhe sidomos përpara, besoj se do të mund rikthehet një dimension jashtëzakonisht të veçantë shoqëror. Thuhet, nëse kemi jetuar, ne mbajmë mend vetëm deri vitet 80 e këtej, që në momentin kur vinte muaja gjërimit për musliman, e në veçantisht në Shqipërinë e Mesme, po pa përjashtim gjithë Shqipëria ashtu më duket qenë, ata cili nuk ishin musliman në respekt të këtij muaji, më shumë sa kaq në respekt atyre që respektonin këtë muaj, gjironin këtë muaj, nuk konsumonin apo nuk hanin edhe qoftë në publik ushqim. Në dasty, pa. Shikoni, kjo është një shkallë jashtëzakonisht e lartë. Nuk duhet ju ftojmë për kafe. Jo, jo, për punazi. E respektit për tjetrin që vjen faktik nga njohja. Ndërsa, nëse do të citoj Durrësin, në një moment kur institucioni vendor për para muajit të agjërimit, nuk po them para objektit fizik, se xhamia si objekt fizik me muret apo çka, nuk është shenjtë. Shenjtëria është ata cilët janë të lidhur dhe shprehin njohjen e Zotit tek ajo, pra një hapja apo mundësimi një biznesi për gjatë gjithë muajit të alkoolit, a nuk di çka mund të jenë. Që e ktheva këtë për të dhënë pse të mos rikthehet ky dimension I Ramazanit dhe sot. Sigurisht nuk kam dyshime që një pjesë me keqardhje, një pjesë atyre cilët mund shesin janë dhe musliman. Pra, që mund të kenë marrë me qira, po tjetër, më po e them në rrafshin shoqëror, përse të mos jetë dhe sot, apo të mund të gradualisht që të vijë. Pra, respekt jo vetëm për muslimanët, nga jo muslimanët, edhe ana sjellta, por me që kemi një... Ah, po jo, më bërë gati për të folur? Okej, çfarë dim dhe dim gabim për muajin e Ramazanit, me qënë se ju dhima shmangu pyetjen? Jo, nuk e shpam, fali, ju lutem. Pyetja ishte për marrëdhënien në çift. Ha, okej, sigurisht. Prandaj, ndoshta e te i kalova për arsye. Po, shkuam tek Durrësi. I kanë nga Tirana. Jo, në muajin e Ramazanit marrëdhënien në çift lejohen. Nga cila kohë? Nga iftari deri në syfyr. Pra nuk ka një shkëputje totale, 24-24. Nëse bëhet fjalë për lejim, nga ora, në rastin konkret sot, nga ora 20:20 që kemi iftarin deri në orën 3 pas mesnatë, në mos gaboj në minutash, marrëdhëniet në çift lejohen. Nuk lejohen për gjatë kohës, televizion. Ka filluar mbrëmë në orën 3 dhe sonte deri në orën 20. Konsumimi I alkoolit brenda kësaj kohe që ju thatë? Alkooli absolutisht jo. Alkooli nuk lejohet asnjë kohë. Jo, pyetë se ka edhe nga ata që thonë gjatë konsumimit të vaktit, pije dhe një gotë se na lejohet tani, se është koha që na lejohet. Ja, këto janë handikapet e kemi. Okej, ndaj po I përmend. Jo, jo. Po, çfarë do të thonë? Uji, pija, ushqimet, marrëdhëniet në çift. Këto nuk lejohen në këtë kornizë. Në këtë kornizë. Pra, cilat janë të specifikuara ditë pas dite? Po, se ndryshon. Po, ditë pas dite. Ndërsa jashtë këtyre gjithçka lejohet, alkooli është diçka që për muslimanët dhe muslimanat nuk lejohet në asnjë kohë. Duke qenë se mund të ndryshojnë edhe me qytet, ë? Sigurisht, po. Rrugët e Zotit janë të pafundme, kështu që rrugët e Zotit janë të pafundme dhe ajo që nuk është në targetin tonë është që gjykojmë nëse I është pranuar ose jo, në të thënë se ky është sekret I madh, domethënë. Në fakt. Mund të ketë njerëz që për shembull e përdorën për ditëshmëriun që ai qoftë është mund të shkojnë në xhami për shkak të kur dënë nga xhamia nuk shan prindit e vet nuk do të thonë merret me fjalë ose bën kështu I rroft ajo që ndonëse që mund të jetë një tjetër shumë I mirë që nuk vjen në xhami po ditë sidhet me familjen e vet, ditë sidhet me prindet e vet, ditë sidhet me fëmijët e vet. Ky për mua është më rregull se sa ky tjetri, do të thonë. Kështu që këto janë sekrete shumë të rëndësishme që
që shqyqyr që si janë lënë dorë robit për të dhënë. Se kushe disa si do të transformoheshen. Me qëfar ushqimi hapet sëfyri apo iftari? Iftari hapet, e mira është me hurma arabie, nëse është e mundur. Dhe më pas nëse nuk është e mundur, me ujë është më e mira që të hapet. Pastaj sëfyri është në dorë të lirë, mund të ushqesh me çfarë duash. Diçka do të thonë që të jetë mirë për shëndetin tënd dhe të mbaj gjatë gjithë kohës, gjatë ditës. Edhe është mirë që të konsumosh sepse profeti thotë që ka bereqet në sëfyr. Se ka nga ata që anashkalojnë, nuk zjohen dot, ose për shembull, do shkojm punë herët edhe nuk ka mundësi, po e mirë është që të zjohen dhe të konsumojnë diçka. Pak shkonde shumë larg pastaj kontakti tjetër. Sforcohet së tepërmi organizmi, pastaj qëllimi i islamit vetvete, po edhe i agjërimit, meqense po flasim për muajin e agjërimit, është ruajtja e natyrshmërisë njeriu. Çka do thotë që edhe në të ushqyer ti të ushqesh me ushqime sa më të natyrshme, sa më bio, sa më të ushqyeshme, edhe që të bëjnë mirë, që të t'japin energji, të t'japin vitamina, dhe në fakt ekzistojnë edhe teori të ndryshme të kohëve të fundit sa i përket nutricionit. Jemi çfarë ham dhe lidhet edhe me faktin që me llojet e ushqimeve që konsumohen. Agjërimi është edhe një muaj, është edhe një proces përmes të cilit trupi detoksifikohet nga helmet e ndryshme që ka marr gjatë gjithë vitit dhe është një mënyrë e mirë për një rifillim të ri, edhe për punën e organeve të brendshme, edhe për performancën e mendjes njeriu. Është një mundësi shumë e mirë freskimi dhe rigjallërimi, jo vetëm shpirtëror, por edhe fizik dhe mendor. Mirë. Do doja të diskutonim pak për pjesën e komercializimit të muajit të Ramazanit, siç ndodh pothuajse me çdo festë tjetër apo me çdo moment tjetër të rëndësishëm, her pas here kthehet në biznes, në të rreqe vëmendjeje. Në portale apo faqe të ndryshme në internet janë personazhe të njohur të ekranit, kryesisht janë vajzat ato që bëjnë më shumë përshtypje, nuk e di pse, të cilat shprehen se agjërojnë, janë besimtare të devotshme, respektojnë ritet fetare e kështu me radhë. Migena. Me të vërtet, ndoshtë ajo nuk mund të ketë shumë njohuri nga ana fetare, apo me të vërtet nuk e beson tamam, ose nuk e di tamam vlerën e agjërimit, por ajo në atët vetën mendoj se e ke tamam, dhe Allah është përblind për aqë sajtë. Tjere, njëherë, se më fletë shumë se të ullët. Okay. Ajo, dhe më thënë, ndoshtë nuk mund t'ja di tamam vlerën që ka agjërimi, por që marë sa ka dëgjuar, mundoj që ashtë ta praktikoj. Dhe kjo, dhe më thënë, vlera është pranuar, së është pranuar. A është gabim kjo? Jo, nuk është. Një moment, pra, nëse unë them që jam në muaj Ramazan, Zani, me ti me nashu si kurse ti u shprejë, unë po e respektoj. Por ndërkohë, në Facebook, në Instagram, fotot e mija nuk janë dhe të pranueshme. Dhe më thënë, çdo gjë varet ne themi nga qëllimi që ka. Në qoftë dhe më thënë, ajo mund të ketë qëllimin për show, që të bërë show, atëherë dhe më thënë, edhe vlera, edhe ajo, të shka ajo përfiton është ajo. Po në qoftë ajo me të vërtet e ka gjuar, nuk ka asnjë problem. Ne thamë dhe më thënë, që nuk janë të ndërgjimura. Tuna ka deklaruar se agjëron, pra është një besimtare muslimane dhe respekton ritet fetare. Tham që është informacion që e kemi, apo nuk e kemi në lidhje me këtë muaj? Është pikërisht ajo që tha Gimi pak më përpara, që duke qënë se çështja që neve shohim anën fizike të personit, ne shohim edhe faktin që ajo deklaron që agjëron dhe paralelisht ndoshta bën një jetë jo shumë dinjitoze. Por, se çfarë ka njeriu në zemër, nuk është në dorën tonë ta gjykojmë, nuk është në dorën tonë, sepse realisht nuk kemi njohuri, nuk kemi dije. Ne edhe për veten tonë duhet lutemi që veprat tona të jenë të sinqerta, që të jenë të pranuara tek Zoti, sepse gjithse cili në aparencë mund të bëjë një stil caktuar jetese, qoftë për hatër të dukes, ose për hatër të shoqërisë, ose të rrethanave shoqërore në të cilat ndodhet, por realisht ndoshta ajo nuk përkon me atë që ka në zemër. Dhe me të vërtetë, domethënë Zoti sheh atë që ka në zemër. Nuk duhet të dekurajohet askush që nis të agjëroj ose deklaron se beson, as të vendoset edhe përpara gjyqit, as domethënë nuk duhet të trajtohet. Kemi sajmë në vështirë në këtë momente. Nuk duhet trajtuar. Okej, nuk duhet trajtuar. Mendimi im është që
vajzat modele të caktuara, ndoshta nuk do i bëni shumë mirë islamit që të... Dua një mendim gazetaresk. Kur përdoret për show, kemi ciljetën në këto momente? Prapsimi ne ata që e cila është mbuluar në fakt, sepse në këto foto në Mosga Boy ka qënë në Gjami duke kryer rritin e faljes. Prandaj thëmë pra, se dhe mëja e kalojma të kufirin njërzor të dhe njës mendimit, sepse nuk në përket neve, dhe mëtën. Kjo është sekretin madhë, dhe aji zotja di, dhe mëtën, mund tjetë ajo shumë në regu se ne. Mund tjetë shumë afra, mund të quet asaj, mund mësë në quet neve. Kjo është sekretin madhë, është bugur. Ne kemi arsvetim njërzor, kur temi këto. Po, po, ma të diskutim. Logike, por... Njërzor edhe me që nëse ju referuam... Atë dritën atje e din vëdëm aji. Po jo, duja të pisa është... Nëse i referohemi dhe vetë qëllimit Ramazanit, që është në fillim mëshirë, pastaj falje dhe pastaj shpëtim nga zjarri i xhehenemit, është një mënyrë shumë e mirë për të reflektuar, për të penduar, për çdo lloj gabimi që mund të kesh bërë, sepse me të vërtetë Zoti është i mëshirshëm dhe të fal, është i gjithë mëshirshëm, kështu që neve nuk duhet të gjykojmë asë një person që bën një të caktuar, asë që edhe që mund të ketë bërë një gabim të caktuar. Ne i dënojmë vrasësit, por nëse vrasësi bën një pendim të thellë tek Zoti dhe Zoti ja pranon atij pendimin, pa dyshim që kjo është e gjitha në dorën e Zotit, nuk kemi askush për të gjykuar. Dhe me thëmë, pavarësisht se çfarë ne bëjmë në 11 muajt e vitit, nëse një muaj, jo. Unë do të... I bërë një përmbledhje shumë. Përmbledhje kë ala gazetareske si që bërë rëndon. Pra, ashtë jo e një sekund, se ne unë një përndajur... Një sekund, kemi tjetër foto. Êshtë kalashtë që deklaron se... Ju shpjegoj diçka. Okej, pajtohem deri diku me atë që ka thatë ju në fillim. Deri ku? Që, do e shpjegoj. Në fakt, në përgjithsi, myslimanët, ose pjesa e besimit, e ka altarë të vetin modestin. Dhe aqë më tepër në Ramazan, kur ne udhëzohemi ose orientohemi që të themi unë agjëroj, kur dikushi nuk di na prek këtë apo atë, dhe mund të themi që unë nuk reagoj, sepse agjëroj. Nërsa pjesa tjetër, ne nuk në lejon ta te i kaloj modestin. Që ka du të themë? Që kushdo qoftë atje, nuk ka nëjë arsye, as fetare dhe as qytetare, që të proklamojmë apo të deklarojmë në fillimin e muajit Ramazanit se tani unë po agjëroj. Pra kush do qoftë, aji apo ajo, qofsha dhe unë, apo dhe dikush tjetër i gjinis. Tjetër. Pra nuk ka arsye që fillimin e muajit Ramazanit unë po agjëroj dhe pastaj me mbylljen të kthejmë ajo që ka thatë ju në ritualin paritualit të një muajit muajit dhe jo. Dhe edhe kishë përdorimi nga nga tjetër, komercializimi, i qëfar dhe loj dite apo feste të rëndësishme, fetara apo jo? Pra, kur këthehet në këtë formë? Ndodhë kjo, në momenti që në përkëmbet modestia, e cila është altar për rëndësimana, apo pikë orientimi, busullë rëndimi, ndodhën këto që ka ndodhën. Por në fund të fundit, gjithka që kanë ato në qëllim, apo aji, apo ajo, kush do qofshin, mbetet në vlerësimin e Zotit. Ajo qka është më fetare dhe më hishme, është që ne të jemi modest në besimin tonë. Pra nuk ka arsye që unë të deklaroj, po agjëroj si vjet, apo po agjëroj vitin tjetër. Se do thoi modest në veshje, se modest në veshje. E sigurisht, pas të një lojnë modestit. Një lojnë modestit e më vetë, është ajo. Nuk ka arsye. Kemi foto në kështë një këspa hiut. Ska përdorë shumë cobë. Kim, Kreshniku. Vëtëm kokën i këtë dhënë? O, aji është. E kemi ndjerë, sëse gjatë gjithë këtë vitëm ka sharë. Këtë muaj e gjëronë. Zotë i e pranohë? Pra ndaj, kjo është temë, po të kishe shumë kohë, kjo dojnë logikë këtë tjetë, në raportin në kësaj. Në botë njëri ju nuk djetë se qa peshonë më shumë. Po, po, po raste, ne i morëm sepse një e për publikun, po raste të tila individësh, nëzorëm shpat Kasapin, i cilin në intervjisën e ti të fund të shprehur se e kam rahur ishte dashurën, sepse më traktoj, po mbaj Ramazan tani. Rastet të tila dhe individ të i morëm sepse janë publiko, por që bëjnë një mjenjë të zeza në jetën e tyre, dhe
gjatë muajit të Ramazanit agjëroj, ne i shohim për ditë. Absolutisht askush nuk ia ndalon, por që a është kaq e pranueshme, a është kaq e vështirë të heqësh dorësi? Kë nuk i ndalon dajakun. Këto duhet jetë ndaluar besoj në 12 muaj, jo vetëm në një muaj. Normalisht, shiko, më bën ka njerëz të cilët qëllimin e tyre ne nuk e dim, nuk e gjykojmë dot, domethënë pse ato kanë nevojë, mund të jetë nevojë që për treguar që vërtet unë bëj shumë gjëra, po në fund fare kam një lloj besimi dhe mund të rikthehem. Nuk e di, domethënë është koncept psikologjik. Ka nevojë që të gjej një mbështetje për të kuptuar që i përket ai një pjesë të shoqërisë. Ose ka nevojë për të kuptuar që dikush mund ta bëjë që do të tërkas diku për të thënë që kam nevojë për mbështetjen tuaj, qoftë si fans, qoftë si politikan, qoftë si sido që të jetë, domethënë sepse po të kemi parasysh që ka një lloj simpatie mes besimtarëve, qofshin këto musliman, katolik, ortodox, po pjesën kur ti i prek në këto pike, dikush e përdori për i gjë, dikush e përdori për i gjë tjetër. Këte tha shumë, kjo është detë shumë i matë, që ne nuk e jujmë do të menotë, se nuk është në logikën tonë për ta perceptu, dhe në dhe në fundin nëse. Ndërkoj, po, me idejnë që logika është këndrejt në fundit. E mira të mira, dhe më thonë normalisht që do ishte që këto të ishin paralel, si dhe më thonë të bënd të adhurime, të poveshja të gjitha, por në mentin që aji nuk mundet këto mund të bëgë të tjetër. Pas taj, për dirë sa themi që këj muaj, dhe më thonë, është maj mëshirës, apo në këtë muaj, dhe më thonë, ne përfitojmë shumë cilësi të mira, si që është durimi, është premtimi, është qetësia shpirtërore, ndoshta mund të jetë pikërisht këj muaj, që është 30 ditë, dhe më thonë, të jetë pikërisht këj pretekst, që aji person të bëjë ndoshta një kthesë në jetën e tij. Edhe më vetë, para se të filloj islami, isha madh mendimin që asnjëherë s'do e pranoj, ama pas si u futa e kupton, dhe më thënë, ndoshta këto 30 muaj mund t'jenë një këtes për atë. Më mirë do ishte një person të bëtë gjatë gjithë kohës, ka isha po të pak të vetëm në një ditë të vetë, me sikur mos bëm të ishte një fitim për të. Kështë është edhe kjo, dhe më thënë. E dhe një plus. Okay. Lidhje me vëmëndin që tërheqin personat e show bizit, lidhje me ato tërheqin vëmëndje për çdo gjë që bëjnë jetën e tyre. Dhe ndoshta hapësira që mediatike që jepet është e te mbushur, e te kaluar, dhe unë realisht e gjithë dhe pa vënd që ta përfshime dhe në këtë pjesë, kur mund të kishe modele shumë më të mira, shumë më frumëse. I kemi këtu modelet e tjera, shumë të mira. Politikanës, e tjera, e tjera. Ju kemi në panel, pra, i kemi dhe modelet e mira, dhe nuk kanë munguar në vizionën e pas ditës, janë për temat tjera, po ka ishtë nukra. Normalisht më bindën sy këj paradoksi, është normale që të bindën sy këj paradoksi midis një veshje dhe një deklarimi që është kundër asaj ose këto tjetër, është krejt normale që të bëhet një pyetje. Po, unë kshoj gjykoj. Jo, tani unë edhe ne kemi këtë pyetje. Po, pra. Që nuk bëm keq. Edhe shikoj që kemi. Shikoj që kemi tamam. Esma, më çfarë mund ta mbyllim bashkë me një mesazh me qëllimin kryesor të këtij muaji me atëherë unë her pas here e paralizoj muajin Ramazanit si një stacion që duhet ndaluar. Domthonë kryemi një udhtim shumë gjatë. Pret me zërë që të ndalosh diku, dhe më thënë, që të qetësosh, edhe them që kjo stacionin është për të reflektuar, për të njohë më shumë vetën, për të lidhë më shumë me kryusin, si dhe për të bashkëvepruar me vendin ku ne jemi dhe me njerëzit që kemi pranë. I uroj gjithë besimtarve një muaj sa më të bekat, agjërim të panuar, edhe sa më të lehtë, inshallah. Gjithashtu edhe juve që ishte sot në studio. Faleminderit shumë për kohën tuaj dhe për këtë bisedë të këndshme. Faleminderit. E ndërkohë, tham edhe pak më parë në faqe, do ta mbyllim me një insert shumë të këndshëm, bëhet fjalë për një iftar, për një tryezë dhe për mesazhe të tjera që do të na vinë nëpërmjet insertit. Në familjen e Zotit Burhan Bilani, është agjëruar gjithmonë. Që në fëmijërinë e kaluar në Shkodër, prindërit i kanë përcjellë dashurinë për besimin musliman. Edhe sot në familjen e tij të madhe me nipër e mbesa, muaj i Ramazanit, është po aq i shenjtë sa dikur. Kena agjëruar që është dvegjel, kena mësua, jene ashtu prej prindëve. Me fjalë që është moshën 7 vjeçare, kam kënë i rujtën për motërës matë madhe, mas të prishi. Se nuk e kishe bindin nacionin, se ishtë 7-8 vjeç, edhe me njëherë ishe kohë fish, me shë fikun tins edhe hajshe. E ka pasa gjona. E kam vazhdu diri sa mas 7 vjeç. Atëherë kam prish, kam më mënu me rujtë edhe tins me njënu, për nuk kam mujtë. Por si një fëmijë kapriqos, për Zotin Burhan,
nuk ishte e lehtë të shtrohej në rrugën e besimit. Ju falemi? Po, si jo. Falemi 5 herë? 5 herë në ditë. E mësi... Kur jemi falë për e parë? Për e parë në qysh fëmini. Gjithësësi, edhe pa u hala me supër, që i në është edhe pak sa me pingve, e kuptosh e prindin, babën ose nanën, kur bate gabim, kur nëse gabimin në namaz, kur dre. Atëherë më sa më në, u detyrohu më falë, edhe tinës jam falë. Të dytë mëllajt i kam marë për sipër, elbete i ati ka përgadit, edhe i kam përgadit, sa më falë, 2 vaktet, 5 vaktet. Por çfarë përfaqëson besimi musliman për ta? Allahu është mbi këtyrës, është derijus i njerëzve, zemrëve të njerëzve. Pra Allahu nuk në shef trupin saj, bukur e saj, i veshun e tjere tjere, pa shef zemën, nacionin, është pasqyrë metafizike e Allahut zemra. Ka disa shkallë, musliman i nënshrum, besimtar, besimtare, me shalë edhe të nërshme, të jështu të pëndungshme, bëjnë tobe, tjere tjere, dhe edhe ata që nërën. Allahu është më shirus për men 10 kategori njerëzësh, burësh e grash, që dhe t'i falë, është më shirus, s'ka, nuk ka pasuni kufizume. Akrepat e orës shënojnë 20 e 21 minuta. Është momenti që familja Bilani të bëj gati iftarin pas 16 orësh agjërimi. Gjëja e parë që konsumohet janë hurmat e arabisë dhe uji.